Ky është Gimi. Dhe ky është Beni. Ata janë komshin. Gimi jeton në shtëpi me qira, ndërsa Beni e ka blerë apartamentin e tij. Ai organizon shpesh festa me miq, madje në njërën prej tyre, njohu bashkëshorten e tij të ardhshme. Gjatë gjithë këtyre viteve, i vetmi njeri që viziton shtëpinë e Gimit është qira dhënësi i tij. Bëhu si Beni. Eja sot në Tirana Bank. Apliko për kredi për shtëpi dhe ndryshota ardhmen tënde. Tirana Bank. Tani mundesh.